pas periudhës së Covidit, e cila ka ndodhur në vitin 2020. Shumë qëllimet e ankthit sot kanë kaplu jo vetëm Kosovën, po gjithë globin në një numër të jashtëzakonisht të madh në krahasim me vitet më hershëm. Kjo posaçërisht ka ndodhur pas periudhës së Covidit, e cila ka ndodhur në vitin 2020. Shumë studime janë bërë lidhur me çrregullimet e ankthit, por edhe në Kosovë janë bërë disa nga studimet, të cilat unë sot për arsye faktike, ka marrë dhe disa të dhëna statistikore se ku dhe qysh jemi, po më pare, ankthi është një pasqyrë ose përgjigje e një refleksionit njerëzor, domethënë mbi stresin ose mbi frikën të cilën ai e përjeton, dhe si pasojë kësaj nuk mund të arriti plotësoj detyrat ose obligimet e veta që i ka parashtru, ose që rrethin, këtë rast familja, domethënë etj kanë vendosë.